The president is now on TikTok. It's my honor. Kandidati pritshëm Republikan për president Donald Trump u bëkët muaj pjesë e rjetit TikTok. Chiefs or Niners? Two great quarterbacks. Presidenti Joe Biden bëri të njëjtën gjë në shkurt. Duket se rjeti i akuzuar se është keqpërdorur, nuk përbën më problem kur bëhet fjalë për zgjedhjet presidenciale. The entire social media E gjithë bota e mediave sociale ka ndryshuar gjatë 4 viteve me zgjedhjeve të fundit presidenciale dhe këtyre tani. Këto janë zgjedhjet e para ndër të cilat TikToku shërben si forca dominuese, thot Teddy Goff nga firma e komunikimeve Precision Strategies. Is the dominant force that it is now. Si presidenti Biden, ashtu dhe ish presidenti Trump, ishë në favor të ndalimit të TikTokut në Shtetet e Bashkuara, për shkak të shqetësimeve të sigurisë për lidhjet e kompanisë MEM me qeverinë kineze. Por, me 170 milion persona të regjistruar në këtë rjet në Shtetet e Bashkuara, 44% e tyre të grup moshës 18-29 vjeç, TikToku përfaqëson një mundësi etike për të fituar mbështetjen e votuesve të rinj. Por ndërsa vazhdon prirja amerikanëve për të bërë pjesë e mediave sociale, një studim i fundit tregon se nuk është kjo arsye përse amerikanët frekuentojnë mediat sociale. Kur i pyesim se për çfarë arsye shkojnë te këto rjete, mendoj se argëtimi është përgjigjja kryesore për secilin. Në veçanti për TikTokun, argëtimi ishte një arsye madhore dhe lajmet nuk ishin një arsye kryesore përse njerëzit orientohen drejt këtyre platformave, thot Elisa Shearer nga qendra kërkimore Pew. It was a huge reason and news was not a major reason that people were turning to the sites. Në TikTok burimi më i zakonshëm i lajmeve janë realisht persona të tjerë, të cilët nuk i njohin personalisht, u ushqen më shumë algoritmi dhe nuk janë nga persona që i ndjekin vetë, thot zonja Shearer. It's very very difficult for any është shumë e vështirë për një llogari të caktuar mediash sociale, qoftë edhe llogaria e presidentit apo ish presidentit, që të marrë vëmendje të lartë në një sfond tepër të ngarkuar dhe kaotik në mediat sociale, thot zoti Goff. Crowded and chaotic landscape of social media presence. Duhet që mesazhin ta japin zëra të shumtë. Influencuesit ka një raport me ndjekësit e tyre, janë ndoshta më të besuan nga që mund të jetë një politikan. Duhet të gjejnë një mënyrë se si ta transmetojnë mesajin dhe të shpjegojnë sepse mund të jenë një president më i mirë, në një mënyrë që do të ketë kuptim dhe të mos i largoj njerëzit nga kjo platform, tek e cila kanë ardhur për të argëtuar. Nuk kanë ardhur aty për të dëgjuar reklama politike, thot zoti Goff. Në një garë elektorale që duke se do të ketë rezultat shumë të ngusht, influencuesit në rjetin TikTok mund të bëhen menaxherë digital të këtij sezoni fushatash elektorale.